E ngarkuara me punë ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Nancy Van Horn, përmes një video mesazhi duke folur në gjuhën shqipe, tregon emocionet për detyrën e saj të re. Ambasadorja Van Horn rrëfen se prej vitit 2007, kur i bashkua shërbimit të jashtëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka punuar si diplomate në të gjithë Evropën lindore, përfshirë ambasadat në Ukrainë, Armeni dhe Rusi. Jam e emocionuar që janë në Shqipëri, dhe që do të punojmë së bashku për qëllimet tona i përbashkëta, për të promovuar vlerët demokratike, për të rritur sigurinë të bashkëpunimin të aleatë të NATO-s, të përfaqësuar përpara rritjen ekonomike. Jam i përkushtuar që të më beshtosh Shqipërinë në rrugën tuaj drejt integrimit evropian dhe të forcoj lidhjet mes dy vendeve tona. Përmes këtij video mesazhi, ngarkuara me punë, shprehet se dëshiron të zbuloj dhe të mësoj sa më shumë për Shqipërinë. Të gjithë ndjekësve ju drejton tre pyetje, të cilat do ta ndihmojnë për të njohur Shqipërinë. Kam qenë duke mësuar shqip, dhe me si pres vulloj vet kulturën e pasër të Shqipërisë. Për këtë, më duhet një ndihmë juaj për të filluar. Kam tri pyetje për ju. Cilin vend duhet të vizitoj të parin? Cili është ushqimi që duhet të provoj patjetër? Dhe cilën libër që të tregon shpirtin i vendit tuaj me rekomendoni. Komentoni këtu për idet tuaja. Faleminderit për me kritën e në grotë në vendin tuaj të bukur. Pres me knaqësi të zbuloj, të mësoj dhe të krijoj miqësi që i të rëndrojnë kohës.